Ekspertiza për shpërthimin në Gërdec solli edhe një herë përplasje në seancën e GJKK-s. Ish-ministri Fatmir Mediu i vënë në akuzë për shpërdorim detyre kërkoi një verifikim të ri financiar, me pretendimin se në procesin e nisur në vitin 2008 nuk ka pasur një analizë të plotë. Pretendimi është kundërshtuar nga prokurori Klodian Braho, që e ka cilësuar dokumentin e parë të vlefshëm. Përpara togave të Zeza janë paraqitur edhe 5 ekspertët që realizuan aktin e parë, por kanë kërkuar kohë për t'u njohur me dokumentin për shkak të kohës së gjatë kaluar. Për shkak të pretendimeve, gjykata i dha palëve 2 javë kohë për t'u rikthyer sërish në gjykatë. Për mediat, Mediu shprehet se kërkon një hetim të plotë të ngjarjes tragjike. Të caktohen ekspert mirëfill sipas rregullave të ligjit për të bërë ekspertizën financiare, për të parë ka apo s'ka dëm ekonomik, a lidhet ky dëm ekonomik me detyrën e funksioneve të ministrit, dhe të mos rrim në një proces i cili zhvillohet vetëm për të thënë që po zhvillojmë proces e të mos të dëgjojmë njëri tjetrin. E thashë në gjykatë, si prokuroria, edhe ne si mbrojtës, duhet i kemi armët e barabarta si në akuzë edhe në mbrojtje. Edhe është e drejta e gjykatës dhe detyra e gjykatës ta vendosë të lloj barazie. Si prokuroria dhe gjykata të çmojnë të vërtetën dhe asnjë gjë që kërkojmë ne, po të vërtetën e asaj që ka ndodhur në procesin Gërdec. Nga shpërtimi 15 marsi 2008, në fabrikën e demontimit të municioneve, mbërjetën 26 persona dhe mbi 250 të tjerë u plagosën.